Mirë, jemi rikthyer sërish në ora e fundit, në fokus do kemi zhvillimet politike në vend, këtë mbrëmje të ftuar, kam në studio profesorin e njohur, zotin Fatos Klosi. Zoti Klosi, mirë mbrëma dhe mirë se vini në ora e fundit. Mirë se vini tjej. Zoti Klosi, sot është era e tretë në fakt që Berisha i bën luftë të hapur drejtësisë, duke mos u paraqitur në SPAK. Por, në mendimin tuaj, pse Berisha nuk paraqitet në SPAK, duke shkelur në fakt edhe vendimin e gjykatës për të. E ka shkelur një tjetër, ai, kështu që s'është një gjë e re për të që ti shkeli këto rregulla. Që kur ishte grupi hetimor për vrasjen e Nazemajdarit, Berisha nuk pranoi asnjëherë të paraqitej në prokurori, që po hetonte për këto punë. As pranoi të kishte takime në zyrën e tij me prokurorin. Pra gjithmonë është mangur. Po pse e bëni të tillë Berisha? Ka frikë nga drejtësia? Jo, s'është punë frike. Ai do të hiqet si mbi prokurorin, mbi të gjitha pushtetet e sigurisë në këtë vend. Derisa ti shkoj. Pastaj në qoftë se çfarë ndodh pastaj? Siç dëgjuam çik përpara në transmetimin tuaj, në qoftë se pastaj ata do shkojnë çik më tutje për ta rënduar kushtet e sigurisë për Berishën, atëherë do të detyrohet s'ka që bëj. Unë e dëgjova këtu që mund të jetë arrest shtëpi mbas kësaj. Nuk do dali dot, sigurisht nga shtëpia, se do ta ruajnë jo si ndodh në raste të tjera. Dhe gjëra të tjera më të rënda. Berisha gjërat më të rënda. Sillet kështu për sa kohë që ka bindjen ose hiqet se ka bindjen që nuk i bën dot njerëj gjë. Sapo ta kuptoj që tani s'është më ajo kohë kur si bënte njëri gjë. Por ka ndruar gjëra, se sistemi drejtësisë është një tjetër dhe nuk një të mdhej dhe të vegjil, do bindet. Po gjërat më të rënda për Berishën, cilat më të janë? Ju e theksuat pak më parë që... Gjërat më të rënda, arrest shtëpi është gjysmë arresti, sigurisht. Por a ka patur raste të tjera përveç dosjes privatizimit për ish kompleksin Partizani, kur Berisha mund të jetë përballur apo mund të jetë thirrur në gjykatë? Shikoj, Berisha ka bërë shumë zullume në këtë vend. Kjo dosje është asgjë. Çfarë zullume është tjera? Kjo është 97-a, që është e madhe fare. Që urdhri Berishës që hap, shkatroi gjithë ushtrinë dhe hapi gjithë depot. Dhe a është thirrur ndonjëherë në gjykatë? Që 98-a pastaj. Që nuk u thirr Berisha, u thirrën të tjerë më të vegjël dhe natyrisht edhe prokuroria, edhe gjykatat, nuk kanë pranuar të lashem, nuk kanë dashur të kënë të lashem e Berishën, se Berisha ishte dikush, i kishte aq militant, bastie, më the thash. Edhe kryeministrat të kohës janë menduar shumë, vetëm një ngjarje 28 me ndorët atëre kur u sulmua komisariati Tropojës, që e morën Berishën dhe mbajtën një dy orë në drejtorinë e policisë të Tiranës. Çfarë ndodhi atë? Por u trëmb. U trëmb. U trëmb. Çfarë do të thotë? E kam filmuar. E morën në pyetje për të sqaruar gjëra dhe pastaj e lanë e quajtën një sqarim do. Dhe mund të ndodhë edhe sot një gjë. Do trëmbet dhe tani. Do trëmbet dhe tani nëse prokuroria speciale që merret me këtë punë do të do tregohet fort. Po në fakt unë shpresoj që do tregohet fort. Zoti Klosi, sot sërish foltoria dhe deputetet që mbështesin Berishën krijuan kaos në parlament, por ku çon kjo lëvizje Berishës? Kjo çon asgjësimin e Partisë Demokrate, asaj pjese që komandohet nga Berisha. Janë ngjarje që gjithë po i shohin dhe që gjithë i vlerësojnë si të palogjikshme për të rëzuar qeverinë me këtë mënyrë. Berisha deklaroi në Behar, në verën që sa po shkoi, protesta. Që do bënin protesta masive, që nuk do ndalonin asnjëherë. Prova ditë që u mblodhën gjithë shefat e Bashkimit Evropian në Tiranë dhe bëri edhe ai një protest për t'i treguar atyre joja që shiko ka dhe një Shqipëri tjetër, nuk është vetëm ajo e Ramës. Dhe ndodhi ai aksident ku ndodhi një aksident që e shpëtoi Berishën. E shpëtojnë kuptimin që u morën njerëz me aksidentin edhe nuk u morën me faktin sa vetë kishin dalë aty në atë miting. Që ajo qënte shumë të rëndësishëm, ishte mesazh për Europën. Sa kishin dalë?
fare pak në krasim, ata që kanë dalë herë të tjera. Pra, ajo që po duket është shumë e qartë që ata që i vinë nga mbrapa janë gjithmonë më pak. Tani, në Behar, thash, ai tregoj që ne do bëjmë namin me protesta e në të tash. Nuk u bë asnjë protest. Iku Behari, jemi në 10 orë tani në fund të vitit dhe s'arritën të sajojnë një protest. Tani ka nxjerr problemin e që zgjidhja e vërtetë është mosbindja civile. Asnjë se din Shqipëri ç'është mosbindja civile. Çfarë do të thotë mosbindja civile? Për ata deputetët e sotshëm kjo është mosbindja civile. Të bëjnë sherr me shtetin. Po në të vërtetë, ja kjo është. Të bëjnë sherr ti hapin punë shtetit. Në fakt me mosbindje. Dhe unë dëgjova që i kanë ndaluar dy vetë, ndaluar jo, po do më thënë që... Po, i ka, policia... Po i trajton problemet e tyre, fotot që janë marë... Sot policia, salën e kuvendit e ka quajtur vendngjarje, madje... Sigurisht. Dy prej deputetëve që mbështesin Berishën, pra ta kisha fjalën. Flamur Nokën dhe Albana Vokshin, materialet doja përçojnë SPAK. SPAK-ut. Çfarë rrezikojnë ata të dy? Çfarë rrezikojnë? Rrezikojnë që si dëmtues e tha ti u mbur. Ktu e dëgjova se s'e kisha dëgjuar. Që deri në 5 vjet për shkatërim të pronës publike rrezikojnë deri në 5 vjet. Nuk besoj se do vej puna gjire aty, por do t'i tregojnë që kjo së zgjidhja. Mm-hmm. Por, s'kan tjetër që bëjnë. Si bënë do të protestat. Tani, janë sigur që... Po kërkon mos bindë... Nuk do t'i blidhë, po nuk do t'i blidhë dhe kush, nuk do bëjnë njëri për tatë, më. Prandaj po bëjnë deputetët. Edhe për dënë mesajin, shiko, ne po e bëjmë detyrën tonë, ne po përplasemi me qeverinë, ne kështu, ne ashtu. Por nuk e bën dot njëri. Mosbindja civile ka funksionuar, është një gjysmë revolucioni. Pra, do të thotë se mos të paguash taksat për të zhvilluar një shtet. Nuk e di tamam. Por s'është ajo. Për të shkelur çdo rregull deri në atë kufi që të arrestojnë. Do, për të shkelur, kështu e përgjigjesh. Kush mosbindje civile duhet të kesh edhe mbështetje të madhe. Ore, që të fitoj mosbindja civile, që të arrij rezultatin e saj, duhet të ketë më shumë se gjysmën e popullsisë. Sa kanë ata që u vënë nga brapa, duket shumë qartë tani. Si vajten protesta që është një gjë e thjeshtë, jo të mosbindje civile që dhe mund të arrestojnë në një rast. Ti vënë gjoba, ti vënë... Pra, edhe me këtë do të shtojnë. Dhe ta themun që do ndodhi në fund. Vetëm... Qëfar do ndodhi? Në fund? Vetëm me deputetët. Do bëjnë grevurie. Dhe do t'i shpëtojnë mjekët se do t'i nxjerrin nga grevaurisë se janë keq. Me shëndet dhe mos ju ngelin aty dhe do thonë në nxorën mjekët, nuk dolem vetë. Pra, nuk kanë shanse. Kjo është, ata s'po kuptojnë situatën. Dhe po luftojnë me çdo mjet që ju duket i arsyeshëm dhe duket sikur mirë. Dershën protesta, mosbindje civile do vi e kanë deklaruar. Po pse po e bëjnë këtë për të mbrojtur Berishën nga drejtësia? Jo, ata e quajnë detyrë të tyren, të luftojnë, kështu e quajnë atë luftën me qeverinë. Do t'i këshilloja që të meren që tani me zgjedhjet e ardhshme. Që të mos ngelet puna në fund, thonë prap në i vodhën. Ti marin gjitha masat, kanë kohë në dispozicion, janë po thuaj një vit e gjysëm, të pregatitem për zgjedhje se këtë qeveri nuk e rrezojnë dot. Me gjitha të kuvendi 2 dhjetorit, ku Berisha u rizgjodh në kryet foltore, me mbi 90%... Në ata që morën pjesë në atë zgjedhje, kërkush se vinë dhe të dyshim. Po dhe përveç se gjysma e salës Bosh, ajo që u vure ishte edhe përfaqësimi i vajzës së ti, Argita Berisha Maltese, nuk më bërën ajo përshtypje, në ajo, politik. Folin në emër të shoqit aty, nuk e kam quajtur kështu si që janë komentet aty. U duk si kur Berisha po lë trashëgimtarën e ti në politik. Nuk besoj që do përdori shëmbullin e Kores Veriut, që janë 3 breza që përrinë në pushtet, nuk besoj që është përmëndu dhe Lepeni, që i ati ka qenë kryetari partisë tani është e bia, nuk besoj se shkon në Shqipëri ajo gjë. Por ajo unë, kështu e komentoj me, ajo është vajzë arsyshme, është specialiste. Erdi me që nëse i shoqi që është një politikan në partisë demokratike, nuk është më, dhe ajo e përfajsoj për të thënë që shiko, ne jemi, aji është brënda, për ne jemi, këtu jemi, ne do luftojmë, në të fashë. Nuk besoj se do të bëjë këtë gabim Berisha që të mendoj për të bijen si zëvëndësuse. Është shumë larkë filozofisë së këti populli. Kam një pyetje të drejtë për ju, Zoti Klosi.
është urdhërues i katër vrasjeve në bulevard në 21. Në mënyrë absolute, është. Asnjëri tjetër se bënte dot. Jo Lulbashër, që ai veto e kritikon tani si njëri të pazotë, si njëri që s'ka pikë iniciative, më të tashë, në gojën e tia, kemi dëgjuar, por nuk e bënte kërkush. Ata njerëz që shtin, e din shumë mirë rregullorën. E din që në qoftë se gjuan mbi masën, mbi njerëzit që protestojnë, është gafe rënd dhe dënohesh rënd. Po pse do i duhesh dhe, 4 vrasje Berishës të bulevardit? Këtë ta them unë. Ma thuaj. E kam thënë edhe në një vend tjetër, ka qenë kjo filozofi. Unë e kam dëgjuar për herë të parë kur duhet t'ikte Nanua nga kryeministër në shtatorin e 98-s. Dhe opinioni i partnerëve të ndërkombëtar ishte që me situatën që është Shqipëria, ishte atëherë 98-ën, po dhe kur e bëri Berisha para 11 vjetë, sa u bë tani. Pra, për ta më rëndësishme ishte siguria në Shqipëri se sa demokracia. Siguria të bën gjëmën, krijon luftë, krijon vrasje. Demokracia ka kohë. Nuk është një fenomen që duhet bërë me ngutë. Pile po, bërë me ngutë, s'është demokracima. Kështu që ky është shpjegimi që dhanë ata dhe me këtë ide ja kërkuan Nano si jep të dorëgjën dhe jë dha. Berisha këtë opinion të tyre për situatën në Shqipëri e dimë të mirë. Dhe unë isha, jam i bindur, kam qenë bulevard atë ditë, jam dëshpimtar okular, që Berisha këtë plan kishte. Me qenë se ishte dëgjuar, që dhe nga Partia Socialiste, do kishte veprime të dhunshme. Dhe ndodhi një gjë e tillë me ca të rinj, diku afër urës dajt në atë zonë të territorit të protestës, Berisha kishte parashikuar që do bënte vrasjet. Është parashikuar, jo... Që do bënte vrasjet tamam për të dhënë mesazhin që unë jam ai që bëj zap këtë popull. Dhe e siguroj sigurinë edhe me vrasje po ta doj puna. Pse se kështu e kërkonin të tërë. Ju thatë që jeni... Dhe protesta po mbaronte, kjo ka qenë kryesore. Në kohën që janë bërë qitjet, s'kishte asë njeri që rezikonte kryeministrin. Kush i ka bërë qitjet? Garda. Garda i ka bërë. Dhe urdhri ka qenë i Berishës. Kush nuk do pranon të shtetë të shtinte pa urdhrin e Berishës dhe pa sigurinë që ju ka dhënë Berisha. Nuk do t'ju gjej gjë. Ndëgjoni deri fund. Pra, bëjeni këtë, është detyrë, kështu e kërkon detyra, dhe t'jeni sigur që nuk do t'ju gjej në një gjë madhe. E ka thënë Berisha? Besoj, s'kam qënë, atje brënda kur fliste Berisha. Kjo duhet t'je dëgjuar, nga gjithë mikrofonat dhe kamerat është regjistruar, po pra, Berisha e bëri dhe këtë punë, e fshiu, gjithçka që ruhesh nga ambientet e kryeministrisë nga të njari. Pra, është të gjitha së bashku për mua këto bëjnë një siguri që Berisha e ka planifikuar atë vrasje, e ka urdhruar atë vrasje, dhe pastaj doli si që dhe në rasin e. Vrasje sa zema i dare që i pari brënda i 10 minuta është tregoj çdo gjë, tha me çadra, në një nga daljet, në një nga daljet tuaja publike, keni thënë se dëshiron të përballesh me Berishën për vrasjen e Azem Ajdarit. Pse? Jo, s'e kam thënë asnjëherë. Megjithatë, mua nuk më ka thirrur njëri për vrasjen e Azem Ajdarit. Megjithse ne kishim njoftuar prokurorin para vrasjes, edhe policinë, se Azemi duhet të ruhesh. Azemi na falenderoi në televizor një javë para se të vritesh, që ne po merreshim me atë problem dhe kishim quar opinionet tona për t'i dalë për para se njarje. Po s'kam të njëherë. Mua nuk më kanë thirur dhe më bëri çudi. Kjo punë u mbyll, ashtu si që u mbyll, po që një mbyll e kompromisi me thënë drejtën. Ato u dënuan ca njerës që vërtet kishim për vrasjen, një loj si që u dënuan gardistët në njarjet e 11 janarit, por ata që Berisha jo se kishtë organizuar e i vrasjen. Por a i ndimoj që ajo vrasjet funksionon, ta e dinde kush të ta bënde, pra, a i nuk e ndaloj vrasjen a zemit, nuk e vravaj a zemit, po se ndaloj, se i levedista. E dinde Berisha kush do e bënde vrasjen? Absolutisht po. E dini në tropojanët, në tropoj të tërët, Berisha si se dinde. Zoti Klose, ju falenderoj që ishit këtë mbrëmje me mua në oraj fundet. Pun të mbari, urojë.